Ishte koha ku qatkenit gjatë një duart t'i nëzisht, të rëmbejti nga një cokë. Ishte koha kur shqipe në zotuan vërbarisht, si të pasot. A e di këtë Europa, se ku flitë e gjua ime, në këtis shteteve të trunut, dhe në gjuhë e në nësime. Ajo vetë e ka vullosur, e ka nëzirë e ka pranosur, a e di moj e mjerë si të bëmë këtë herë, ti u vrave, ti u prerë, në përkora prapë së dhe, e gjakosur, së gjynosur, e përqarë në copa jetë. I roje në troje të veta, këtu i linde bite tu, jela është ta vetë jeta, zduhet të ishje kështu, por në fytë do të ngjelim, s'ka do të pitët mujtë të tërën, tu anëzirin jashtë helmin, e në barut, vjen në përërën. Ja ta këthejmë pa kokën brava, djeli kujtë që a kishë zëmë, të ke qenë një zonjë rëndë, burat dhe dheut, të të rrisni nëmë. Shqipe altësh isha rritur, dragua me flatrashtrir, e pa epur në epoka, ta një trupit të ngrir. Si të ndamë të avullin të vëndcope të vëndjes, ta që fryën për drejcim, do në shumë se të pabes. Ta një hapi sytë e shikorotu, se ta dojnë prapë gropën, jam të këshin e rrasë djalli, të gruposim për së gjallë. Duam, detin duam të përpim, dhe ku firin ka të redhi, mosu je pojzo një rëngë, për të jetën e bëj fli. Nga brekazi jasharve, kumanove, mantëzi, janë në troje dhe shqiptarve, bashkë me ty, bëj qamëri. Shisi rrjetë ujë në burime, është gjakë i tokës time. Këtu është gjakë u boletinit, i kapetan Marko Boçarit, është pena e naimit, janë heojnë dhe vatanit. Tani, jemi pakimu mirë, Kosovë e Shqipëri, një flamur i kujnë bështiz të valvite, pa kufi. Ja ku jemi, sot këtu, e rujtëm gjuhën dhe zakon, të atrekojnë vëgjëllis, ku është pravo i shtëpis, ku mund ketë një shafës të dytë, zjo Shqipe, hapisit, se asë gjësë është e pa mundur. Vlidhë shpresat bëja flora, së të kur kujtun dhe glora. Tregoj potës dhe një herë, cila je, nëziri vera që ti ke, tani është kohë tjetër, jo me gjatë, por me letër. Gurojmë, e derdim dhe këtë herë, me ndeu mirë moj Evropë, dhe ndi prapë ka Zotë. Falemderit. Sa trim në poezijë, sa pregasar paradrisës. Wow. Ja. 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 Ja.